Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me lajmet Express. Kryeministri Albin Kurti ka mbledhur sot qeverin. Në fillimin e saj, pari ekzekutivit është deklaruar për vizitën e tij në Athinë, duke deklaruar se ky udhtim përbën hap të rëndësishëm për avancimin e marrëdhënieve mes Kosovës e Greqisë. Kurti nuk la pa përmendur as zhvillimet në veri të vendit. Është domosdoshme njohja reciproke de jure e de facto, si dhe të drejtët e pakicave në mënyrë simetrike e si pas konventave evropiane. Në takimet bilaterale me Kryeministrin e Greqis, Presidentin e Komisionit Evropian dhe Kryeministrin e Kroacis, theksova progresin ekonomik e demokratik Kosovës si dhe rëndësin e zbatimit të plot e të pakushtëzuar të marveshës bos. Deeskalimin 4 komunat në veri të vendit praktikisht ka ndodhur, ndërkohë që Kosova është duke respektuar marrëveshjen e Bratislavës. Në prag të samitit të Berlinit në Tiranë në këtë tetor, takimi në Athinë me pjesëmarrjen e presidentit Zelenski i kontribuon bashkëpunimit rajonal dhe procesit të integrimit në Bashkimin Evropian. Qeveria e Kosovës ka shtyrë për 2 muaj nisjen e regjistrimit të popullsisë. Kryeministri Albin Kurti ka fajsuar për Vonesa, Asociacionin e Komunave të Kosovës. Në mbledhjen e qeverisë të mërkurën, është vendosur që nisja këtij procesi të mos nisë më 1 shtator, por më 1 nëntor. Kurti ka akuzuar edhe ish qeverinë se në vitin 2011 ka kryer regjistrimin vetëm me memorandum bashkëpunimi me një organizatë ndërkombëtare. Pikrisht zhvillimet në veri e dialogu mes Kosovës e Serbisë ishte arsye që emisari BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak dhe emisari SHBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar u takuan. Lajçak në një postim në Twitter ka njoftuar se ka pasur me Escobarin të martën një diskutim të thellë lidhur me dialogun dhe rrugën para. Gëzojmë ta me pres në Bruxelles kolegun dhe mikun tim të mirë Gabriel Escobar. Së bashku me ekipet tona, ne dje patëm diskutim të thellë për dialogun, situatën dhe rrugën para, si dhe çështje të tjera rajonale të Ballkanit Perëndimor. Faleminderit për një bashkëpunim të jashtëzakonshëm, shkroi Lajçak. E një takim e mbajtën edhe shefi misionit të EULEX-it, Giovanni Pietro Barbano dhe përfaqësuesja sekretar të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara, Caroline Ziadé. Të dy diskutuan për një mori çështjes që lidhen me aktualitetin. Ndër çështje të tjera me rëndësi dhe partneritetin e gjatë Bashkimit Evropian Kombe të Bashkuara, ne diskutuam edhe për zhvillimet e fundit në Kosovë, ka shkruar Barbano. Nga ky takim nuk është deklaruar nëse ka pas bisedë është lidhur me situatën në veri. Drejtorët e arsimit nga e gjithë Kosova janë mbledhur sot në Prishtinë, aty tem diskutimi ishte edhe çështja e teksteve shkollore. Kryetaria e kolegjumit të DKA-ve, Besian Musmurati, njohësisht drejtoresha e arsimit në Prishtinë, tha se janë mbledhur sot për të diskutuar si çdo vit për fillimin e vitit të ri shkollor dhe problematikat. Aty nuk u paraqit ministra Arbërie Nagavsi, ndonse ishte e ftuar. Kësa radhe kemi ftuar edhe ministrën Arbërie Nagavsi. Takimet të tilla ishte dashur të thirreshin nga ministra vetë, por po detyromi si asociacion t'i bëjmë këto. Sa i përket pikës së parë që është me rëndësi në nivel vendi, është furnizimi me tekste shkollore. Në parim, ne nuk kemi asnjë problem me format alternative të furnizimit, por mendojmë se do t'jetë pamundur që mësimi të filloj me kohë, po ta kishim ditur më herët, do të mundoshim edhe si komuna të vepronim diçka. Jemi të gatshëm t'i ndihmoj ministrisë si që kemi bërë çdo vit, u shpre Musmurati.
Komunat e Kosovës pritet ta dërgojnë ligjin për tatimin në pronën e paluajtshme në gjykatën kushtetuese, kanë njoftuar Asociacioni Komunave të Kosovës. Sipas AKK-s, me miratimin e këtij ligji në kuvendin e Kosovës, komunat do të humbin me 10 miliona euro dhe miratimi i tij pa konsulta paraprake me komunat e ka cënuar autonomin lokale financiare. Sipas asociacionit, me këtë ligj janë cënuar rënd përgjegjësi komunale dhe se ky ligj ka ndikim të drejtë për drejtë në zvoglimin e të hyrave të komunave, afektim në projekte kapitale dhe debalancim mes projeksioneve investuese edhe të hyrave vetanake si të hyrat kryesore të pushtetit lokal. Ndrojmë tem, policia ka nisur hetim mbi një vdekje që ka ndodhur në mbrëmjen e së martës, ku një grua rreth 35 vjeç është paraqitur për të hequr një dhëmb në një klinikë në Malishev, por i është komplikuar gjendja shëndetësore për çka është dërguar në ÇKUK. Në lidhje me këtë rast janë arrestuar 2 persona. Policia ka konfirmuar rastin, por nuk ka dhënë detaje të tjera. Ndërkohë, drejtori i qendrës emergjente në ÇKUK, Nasir Syla, ka konfirmuar se viktima është dërguar pa shenja jetë në ÇKUK. Dy persona janë arrestuar të martën në Prishtinë për keq përdorim me kartela bankare. Policia e Kosovës ka bërë të ditur se gjatë kontrollit në shtëpinë e të dyshuarve janë konfiskuar 2 shtëpiza të kompjuterit, 4 telefona celular dhe një kartel bankare. Me vendim të prokurorit, të dyshuarit janë liruar, rasti vazhdon në procedurë të rregullt. Do që të lajmet Express, miru pafshim në edicionin orës 13.